بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وتسليما كثيرا. أما بعد، تندروار بلزر تندروار يوتا برانيشا بلك الجميع عند جومي أتا بردوري كتا بردوري شلو يا فراغ بالمصير të ndëruar besimtarë, të ndëruar ju të pranishëm në këtë xhami. Falënderimet më të sinqerta dhe absolute i takojnë Allahut të madhëruar, i cili na i ka bërë të dashur imanin, islamin, Kur'anin, na ka zbukuruar në zemra dhe në shpirtat tanë, e më pastaj qëmi selamet dhe salavat mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të dashur, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin, e përcjellin mësimet, porositë, mesazhet e kësaj feje deri në ditën e fundit. Të nderuar xhamat, ja pra sot është dita e dytë e muajit të Ramazanit. E lusim Allahun e madhëruar, sikur që kaluam këto dy ditë, inshallah kalon me lehtësim edhe gjithë muaji, me shpresë që Allahu të na i pranoje adhurimin, që nga agjërimi, namazi, sadakaja, leximi i Kuranit dhe çdo vepër të mirë që e bën vetëm për hatër të Allahut, Allahu na e pranon dhe kabull na e bën. Ndërsa dersi i sot para juve do titullohet Ramazani, një mësues apo edukator i heshtur. Kemi treguar se ligjërata të cilë do të trajtojmë bashkarisht me juve kanë lidhje me vlerat e Ramazanit, me mirësitë dhe begatitë e Ramazanit. Se cila ditë në veti e ka ka një vlerë të mirë, e përçon një mesazh të mirë. Mirë po neve na mbetet të përvetësojmë, të mësojmë nga këto vlera e më pastaj të zbajtojmë në jetën tonë të përditshëm. E filloj këtë ders me një hadith të pejgamberit alayhisalatu wassalam, ku thotë se yunadi munadin fihi melek, çdo nat thret një thirrës nga qielli, e ky thirrës është melaqja, krijesa më e ndershme e Allahut. E çfarë thirrje ban? Çfarë ftesë ban? Çfarë apeli ban para neve? Ama të jemi të bindur se melaqët ftojnë vetëm diçka që është e mirë, ajo që është pozitive, ajo që është me vlerë. Thot çdo nat e ndëgjojnë ata që kanë iman dhe besim të sinqerë. Ja baghi el khairi aqbil au abshir. Thot çdo melaçe, o ti shka e kërkon të mirën, o ti shka e interesuar për të mirën, për hajrin, aqbil, afroju. Afroju nga të meje, afroju nga panairi të Ramazanit. Më pastaj vijon një thirrje tjetër, ja baghi el sharr aqsir. O ti çka ke ndërmend akoma, e ke nxon Ramazanit edhe kërkon Allah të keqën dhe sherrin, aqsir. Stop. Frenoje veten. Ndalu. O samia. Qisa bukur, vetëm atmosfera Ramazanit ta bën me dije se është një sen i mirë. Këto vjen punë të mira. Të këqijave largoju. Ha? Hek dorë. Mirë, po me gjithë ata, sërish njeri ju ka nevoj thirje. Qëre, na e dimi se du të me falë sabahun, mirë, po me gjithë ata, e kur disim orën, ose jelom një anëmanet me onës, apo babës, apo bakshortës, më na të razum, qovë për bun, qovë për mësime, qovë të një projekt, edhe pse me nga të vetëshëm se, se imit përcaktuar, kena ba planën dhe artimin, mirë po, ka nevoj dykush, më në nga smun, më në trondi. Edhe me laqja, me gjitha ta smun, atmosfera Ramazanit, është e kanëshëm, është e bollëkshëm e të mira, ka nevoj thirje, ka nevoj, a më thirje me në mesaj, a bambane me dije, ashtu dhe me laqja, në dërgon mesaje. Thirje por,
o ti që ki vendos me papun të mira, eja, afrou, ndërsa ti, 11 mujës kanë mjaftu pun të qijë dhe pun të liga, edhe ki vendos në Ramazan të tregosh i keq, aksir, stopirat e vetën, frenu e vetën, ndale vetën, o, safirje e bukur dhe e mirë. Ne kemi një fejt të madhe, dhe këtë gjë nuk e themi as pak me fanatizëm. Kur themi ke fejnë tonë, a, gjigante, madhështore, nuk e bëjmë nga në fanatizmi, nga krenaria dhe mburimi. Kemi një fejnë madhështore, prej të cilës duhet të mësojmë. Ne kemi një namaz i cili ka 1001 sekrete. Por ka shumë, nuk ka urdhër, porosi, institut fetar, vetëm pas asaj ngërthejnë sekrete, urci, filozofi. A? Kemi një namaz i cili ka 1001 sekrete, të cilët po i përjetuam dhe i shijuam, me të vërtet do të falmi namaz ndryshe. Mi po na nuk ka bëdhe namazin rutin, a, mekanizëm. Unë të qumë. Nuk e lurat rolin funksion në vetë, a, shpirtërisht. Mi a ditë të 1001 sekrete, unë kështu e përmena vetëm, a, thjesht simbolike, se ka sekretat shumëta, që i din edhe akoma nuk i din. Po mi pas di që ato dhe mi përjetu, au, ndryshe namazin dytë ishte kanë prej të parit, ndryshe ishte kanë namazin tretë prej dytës, ndryshe namazin 100 presve në fenantës, a, kishtë edhe në rolin dhe atë efektin edhe kishtë reflektu njëtën tonë të përdiqëm. Ne kemi dhe një haqë, një kongres për Allahut të gjithësis, ku mblidhet disa milion njerës në katër anët e botës, për t'ju përgjigjë ftesës zotit. Ne kemi dhe zëqatin, një sistem hynor të cilin, ka ardhë me qëllim që t'na baje bujar, fisnik dhe gjumer. Edhe kemi një Ramazan, i cili ka shumë e shumë sekrete. Andaj pikrish do t'nona për një ndër sekretet e mujtë Ramazanit është mësus, edukator, eshtë, nuk folë. Mirë po, tjetë mesajët dhe mësime, për kam, për ta që ka e në të interesuar. Andaj kërkojnë nga vetja ime dhe nga ju gjithashtu, që të mësojnë e të kuptojnë fejen mirë. Nëse e bëjnë këtë gjë, do të prejtojnë shumë namaze, shumë haqë agjerime dhe gjdo gjë që ka lidhe në fejen islame. Do të përmen disa nga mësime të agjerimit. Ramazani është mësues edukatori i shto. Është një kurs specifik, është një shkollë e veçantë, por është mësues më i mirë për ata që janë nxënës të mirë. Nxënësi i mirë e kupton mësuesin e tij me një shenjë, me një lëvizje koke. Andaj në gjuhën arabishte përdoret një formulë bilishare tufhamel ibara. Me sinjale dhe shenjë kuptojnë shprejat dhe gjestët, nuk ka nevoj më të përti. Mjafto kështu më thonë, ti e kupton mesajin tim, a? Edhe Ramazani, ishtë, nuk folë, mirë po, edukatorin mirë, për kanë, jo, për rebelet nuk ojnë mirë. Aje rebel, a ke Ramazan, a s'ke Ramazan, a ishtë njëti, a? Aje që është interesuar, aje për ata është mësim në vete, e kjo është Ramazani, aje nuk fletë shumë, por aje mëson shumë. Do të përmendim disa pika, se çfarë duhet të mësoj një musliman nga agjerimi i këti muaj, në mënyrë që agjerimi i të mos mbetet trup pa shpirt, të mos jetë rutin që bëjmë një muaj në vit, e pastaj harojmë Ramazanin, harojmë iftarin, harojmë sifyrin, teravit dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjmë Ramazanin. Duhet pak më ndryshe të lexojmë Ramazanin, ndryshe prej viteve tjera, a dallohet. Ta është të bajsh një projekt që si ki bo më erët. A? Të reguash më serios se Ramazan e tjera. Më modest. A? Më pozitiv. Më konstruktiv. A? Që ka boni për Ramazan e të kënjir? A? Këj ja paskavan hakun Ramazanit. A thua pëse ndullë do njerë, a gjërojmë i harojmë i sengën. Kalur Ramazanit, si kurse mes me pasqen fare në kanalin e Ramazanit. Pse kujtojmë vetëm pak para Ramazanit, se do të agjërojmë.
Edhe kjo ndodh me shumicën, pjesën dërmuese të njerëzve. Tu afro Ramazan e ndjen, më herët jo. Do të falim të ravi, apo do të qilim iftar. Ta shë mërë vesh, po, kemi iftare, kemi syfire, kemi zjarite, kemi vizite, imi më bujar, e jok me sadaka, jok me limonje, ku diçka. Pse momentet e fundit, pse më herët nuk i ndjemi këto? Kjo ndodh sepse, na pak e pritojmë këtë muaj, dhe pak mësojmë nga urcit dhe mesajit të Ramazanit. Pak kuptojmë nga muaj Ramazanit. Sikur se Ramazani, thjeshtë e kemi traditë dhe zakon. Kjo nuk le gjurë më të mira. Thjeshtë, baba ka gjëru, gjyshi ka gjëru, lagja ku jetoj, a e manifestojnë këtë lejadhurimin, ne do të ngritni pak ma të avancun. Andaj, gjama të ndëruar, a e kënë djerë letësim që ka Ramazani. Kër e pysim, dikë, se si ndihesh në Ramazan, a i minjerë përgjigjët. Pasha Zotin, ndihem më i lehtë, jam më i qetë, më relaksum, më komod. Këtu plaflasim për ata që ka gjerojnë me gjithë zemër. Jo ata që ka gjerojnë pa hirë, a? Pa zemër. Ata që ka gjerojnë me loqëkën e zemërës, ata i ndihet një letësim. Shumë i lehtë jam, shumë i qetë. Vetëm ata që gjerojnë me zemër, e ndihet me të vërtet këtë letësim. Dhe këtë komoditet dhe këtë relaks. Ndikujt mund t'i shkon mendja, se letësimi vjen, nga se nuk ka ndronë shumë, ali pse hoqë, le. E Ramazan nuk ka edhe dy herë ditë. Jo, nuk ka kjo. Po va thamë sinqerisht, nuk ka kjo. Provon edhe është Ramazani, me të njëtën tempo, nuk ka. Ramazani më shqipë disa sekrete, për shembull. Shikone që të sofrë që ka e bani një iftar, me ato elementet, me ato artikut ushqimit, të njëtën, jashtë Ramazanit, mbledhin nënën, babën, motrën, vllajin, me që ato supë, me ato gjella, me ato salate, a? Nuk e ndjen, më shepën do sekrete. A dirim se atmosfera në vete për e të ngzime, toka ndjet i knaqo, qili, edhe gjallesa që nuk kanë intelekt arsyje, edhe ata e për e të ngjit gzim, edhe kjo merë për masat moja edhe sofra, edhe aja, jashtë Ramazan të bajt njëtë. Abe, kur që pësë mungon? E kjo sekreti. Kjo sekreti e mirësia muajt Ramazanit. Disa mendojnë se lecimi vjen, nga së nuk e në ngrean shumë. Se iftorë së fe, ka pat. Ta di e mire i personë dhe të gjithë që ka mendojnë, sikur se ajë, se nuk është vetëm punë e ushimi. Ajë është lecimi shpirti. Ti e tash më afer Allah, më afer Zotit. Pra ne njësh më i mirë dhe më i lehtë. Ti më i fort mbi shejtanin. Pra ndë ndjesh më i fort edhe shpirtrisht. Imagino sa pak ja kena hapër grykën shpirtit dhe sa i lehtë bëhet shpirtit. Pa ka mërë fri. Pse mërë fri? Se ku nuk ka shumë buk edhe nuk ngopash, nuk konsumon hajë dhe pije, shpirti është më i lehtë. Mërë fri, qonë kryje. Edhe fri shpirti ku të livis edhe qonë kështu që thujnë, qonë kokë, njëri dikë duhet ma i letë, fesh pak e këna e opë në Ramazan. Imagino për apë në mja opë ma shumë nga, 11 mujë. Fluturon, a, tranohet shpirti. Po ata shka ojnë kukën e përmenën dhe tje, gjuna, më katët, nuk jelen më marë frimë, edhe duket nga kjes, duket molisje, duket pezullim, a, plukushti, dembërlëk, a, puna e mirë, edhe shpirtit jep gjadrim, jep jetes, po, sukur ta leconim edhe pak shpirtin ton, a i do të fëtëronte dhe do të ndjetë vetën si një gjethe që e merë era e besimit. Ky është pra Ramazan, ne. A i të mëson se njëri ju ndjetë i letë, kur bën pun të mira. Nëse do të marësh, mësim, pre këti muaj, mundohë të bësh pun të mira edhe pas Ramazan. Andaj thot të siguroj se do të ndjetë shumë më i mirë, kur të falësh vetëm dy rekate, me përqendrim, me mendje të plotë, me zemër tek Allahu Gjereshanu, vallahu Zoti, do t'i fshi të gjithë halët që ke, dhe qdo njëri prej nesh e ka preguar këtë njëtën e vetë, kër e ka bërë diçka të tilë me sinqeritet. Mire, si që prej neve, ka pas hise për pjesë njëtën e vetë, kër e ka bërë një punë sinqerisht. Thjeshtë, i ka një mu njërit për njësat Zotit, për kur fërë interesi, ja ka një mu një halë.
A dhe besaj doko të sa mirë jetë atina. Qa të ti doko të dita maj mirë jetë asak. Puna e mirë je pasi gjëndërime. Dhe Allah i ka përmenë Kur'an. Men amile saljen min dhekrin më untha. Wa hua mu'min. Cilin nga juve banë punë të mira. Qaftë mashkë dhe apo femë. Dhe beson në ata shka e banë. Dhe të Allah i kena për t'ja në gjallë një jetë të lumë të. Këta kena provu. E banë një sadaka sa i rahat që një. Ha? Shkoni një mon tezës, e mërë tezën me veturë dhe qënë tezën, ku do më shkoj tezën, ku të ka marë madhe? Ka marë madhe të vlajë, të daja. E qënë, prej këtu të një 30 km për shakon. Au, ama për irë të Allah, sa i rahat që një. E viziton një shok dhe mik një jaran, për e zonë zotit. Një fqi, jep dhe një sadaka, minjen djenë zemra me për masa tjera, ngupësh. Dhe kjo është e njërë vëzë të dashër. Gjithë mund, kush e ka provu, kështu është. Bile kanë thënë disa djetarë, është rënditin do shta i top, mirë po, ma onë në psikologi, këtë psikolog e kështë të regut vërtet, se njëri ju kur jebë, sikur se lirohet për e dishka, ka ka qenë i mbyllu. Për nga mene, ale sa me ka përmen një hadith, shemë dhe cili je, sa da ka, nga gjepi ti, i përgjohë si njëri ju cili ka qenë, i shtërguar me rrypin e pantolonës, kur jep, lirohet, momentit që nuk jep, a, e pengon, nuk ka të shirë me dhanë, nuk ka pa tjetër me dhanë shumë më vlezër o gjemarë, mësa minojnë e gjithëmor me dhanë shumë, thjeshtë, 10 dinarë, 20, ama ta bëjë zakon dhe shprejë, aj që nuk jep, i njënë sy kurse është i sanë për fyti. Edhe me psikologjishte, psikologji, a, bile ato pe e mërtojshin farmacia e gjallë. Jo me shku farmaci në patek, me ble hapa. Jo, jo, ato i thëshin farmacia, shtu, sociale. Thot, jo, jo, pa, pa pun të mirë. A, bëju human, bëju gjymert për njerëzit, jo me pare, thjesht dhe me fjallë, edhe me dorë bindimu, ti kjo të liron prej stresëve, depresioneve, pe ankëveve, që i ndjenë her pasere shpirtin njëri ju, ta? Andaj, kur ti zgjidhësh hallin dikujt, kur ti bashkojsh dy njerëz, që nuk flasin me njëri tjetën, atër do të ndjesh vetën mirë. Sepse ti ke bërë diçka të mirë, edhe mirësia të qonë më afër natyrës njerëzore, edhe bash ma insan, ma human, edhe je ma afër Allahu Gjeleshanu. Edhe është vërtetuar se bamirësit janë njerëz më të qetë. Pra ndaj, bëhu ma mirës me zemrën tënde, me gjuhën tënde, me dorën tënde, me fizikun tënë, me trupin tënë, shkurt, bëj sa ma shumë punë mira që ata afrojnë tek Allahu dhe të jesh i sigur se do të fitosh knatësinë Allahut me automatizëm ke për të fitu gjenetin Allahu Gjeleshanu. Është e vërtet që agjerimi është uri për barkun, për është ushqim për shpirtin, është dopsimi trupin, për është forcimi zemrës, është ullje nivelin të epshe dhe knatësis, për është ngritje karakterit e njeriu. Edhe djetër ku Ramazan e banë bur njerin, ha, ja qëri kosë karakteri, a në kina nevoj, sot, ja sot, ja kur, karakteri se ka u karakteri njerëzëve, pa turp, pa mare, pa ndërgjegje, s'kan karakter njerëzën, e Ramazan e të banë, mësë shaj, se ka shonë sa më të prisha qërimi, mësë forë fjellë banale, ha, mësë ofendo, këtë të gjonat i rinë në Ramazan, mo, edhe frenon, e frenon vetin edhe, bosh me karakter ma i fort, njeri është vërtet i fort. Atër kure ka shpirtin e fort, zemën e fort, karakterin e fort. Kështu ishin shok të pejgamberit alayhis salam. Lexoj biografinë e burrave që nuk ka më për të përsërit në këtë univers, në këtë dynjë. Brezi unik, sahabë. Çuditë është pjatë. Çfarë karakteri ka pas? Çfarë morali ka pas? Sidomos, edhe pleç tonë, që pleç tonë, kur po dëgjoj për mashallah çfarë morali kanë. I ka moshën 80 vjet. I smu, i ka thënë një ko farë mësë më agjeru, kjo nuk e para nuk mërë të imagjeru vetën, si bre oqë mësë më agjeru, unë e 79 vetë ka më agjeru, 80 tash e mësë më agjeru, pa ki halbe, agji, kam halbe, kam smundje, kam sheqer, kam indyr, kam probleme zemën, e shka tham një ki, shka të sugjeroj, dhe vase si ti, ti dojë mësë mi konsumu këto hapat, ti shka pëthu, aaa, edhe ne thejmë, nëse, një ku është i drejt dhe i besushë, edhe e kam konstatu se ti nuk du është ma agjeru, se të bandam,
edhe ne themi, konform asaj, ti nuk i ke obligim agjuru. Ama i gratit me gjitha ta i konzendra. Para se mi kojtë syri i konzendra. Se ka bo kultur dhe karakter ma agjuru. E që kjo për knoq. Tri minzi. Ha? Po jë thonë kështu me keqarde. Minzi presin dhe ni, dhe ni, dhe ni, dhe thek vogël. O gjo, kështu e kam. A ka dhe ni, lecim për mua. Si nuk vjen tur para plakit, 80 vjetaj. 80 vjetaj. Ti i ri. Si? I dopti, ti nuk është me sfidu vetë të dash. Pa ma, ma vonti. A të qatë presin të vi problemet tjera. Shok të pejnë amet, qëtu kanë qenë me karakter të forë. Unë e kam përmenë disa rase këtu. Ata kanë qenë karakter një ndër to për shemëll. Njëni nga sahabët, në kohën e ti, pa të nartë urdhat me bojnë gjëret më shpëmull nga Meka në Medine. Se kishin tortura. A? Kishin shtypë dhe presionin nga mushrikët e Mekës. Edhe Allah u tha, o Muhammed, urdhëroje le të shpëngulen nga Meka në Medine. Nga se nuk ka ambient për me spatu fejen. Edhe në bati obligim, kjo qëtë i gjëret në islam, apo? Mirë po, ishe të preashtur pleqt, fëmit dhe gra. Ata se kanë obligim, ata letërin. A materit të të fëqishëm, duhet më shpëngul. Se feja, imanin, dini është më ishin se batoni se pasuria. Edhe ajo është gjë elementare thelësore, mirë po imani është mbi gjitha, feja është mbi gjitha. Edhe u shpëngullin, pjesa dërmu se që ishën të ri, mirë po një plak të regon për vetën e vetë. Du me përmenë si shembol se qëfar karakteri kam pasë. Një plak thotë për vetën e vetë. U shpëngullin, kejtë prej Mekën e Medine. Une isha nga ta të cëtë Allah më arsjetoj, që isha mosh i shtymë. Mirë po, nuk mu isha me imaginu vetën me netu në këtu, nërsa për në Amerika shku në Medine. Kur disha në qashit të Mekës, i shikojsha, kretë kishin me të ato munafikat, edhe ata shka ishin, qka, mos besimtar, mendojsha se dhe mu ne jam së kërsa ato. Kështu njëri mire njën vetën, kur anë mesin e të qive. Edhe qka, nuk, kjo nga mrejnja, ndërgjegja e pasër, nuk i kali ju. Vendosa, me blin një deve, edhe qka, me mora devën edhe më shpërgun nga Meka në Medine. Se ka posë obligim, as farës, se plak, arsujtuar. Mirë po imani dhe ndërgjegja e motivon dhe shtyr dhe stimulon. Edhe të rëvan e fleta devën dhe unisa prej Meka në Medine. Prej Meka në Medine gjemat ju i tiri sa kilometra ka. Kush ka qena që di? Të pak të niko 450 kilometra. Prej Meka në Medine. Sa me shku prej në shkup në Beograd. 420 kilometra, 450. Edhe me shka me deve, qëfar mjeti me deve, a gjelir ton, kër shkojmë i na prej Meke në Medina, ose prej Medina në Meke, edhe me autobus, me këtë ato elementët, justifikume, shka thojnë, ej, kur kira me mrive, o mbe qëfar vape në zëtësi ma, me deve, plak, duke e, cëtë, kogja një pjesë ma dhe afër gjysën e rrugës, ndarët me një vend, e ndjen vetën se, do mi orë vdekja, i lohë, gjatë rrugës, edhe kërë e ndjenë se do me ndrujim, uret nën, i në një pejmës, me atë deve në vetë, edhe i drejtojt, Allahu Gjeneshanu me sytë ka qile, ja ban, Allahu me edhi beja të lek, o zot, kjo është besatimi i jem dhe i teje, unë e pëndrujim, te je dëshmitar, se të adhash besën, thumë me dërëve bi ukhra, me dorën tjetër i kam shuhë, dorës ve, kur kush prezent, qërë se pjehe besatimin, Allahum me hedhi bejat u li nebijik, o zot, pjehe besatimin për nga merit, së unë jam liste për nga merit, mirë po ja që ku asë për premton, u jam duke ndrujit, të jetë dëshmitar që, si kur se pjehe për nga merit, dorën, besatimin, besën, ndrojit, Allahu Gjeleshau nuk ka zbrit ajet për njerën e tina, në myshde, edhe qiftin e këti njeriju, që ke ka të njëti karakter. Wa me juhriq bin bejtihi muhajgjiran, ila Allahi wa Rasuli, thumme ju dërikum ul mot, fekat vaka agjura lë Allah. Kush dhe nga shtëpia ti, a i emigruar muhajgjir, për hirë të Allah dhe të hirë të pengamet, a.s. edhe nëzën vdekja rrugës, pa e plëcu ata për marit e qëllimin, e nëzën vdekja, ky njeri e ka më shpërlimin të Allah. E në thëmi, ata që kanë qepë ma agjeru nga loqka e zendës,
Mirë, po ja që nuk e lojnë pengesat, smundja, a? Këta e morën shpërblimin. Inne me la malu bin njetë. Thot për nga meri Allah, vejpra, punët, shpërblejnë dhe konsideronë logaritën si pas qëllimit dhe njetit. Qështë që ki njetit Allah të e? A nuk a thonë për nga meri Alesam, men se alë Allah shahadet e bisirkin, bellë nga hullahu menazil e shuedat, u e imat e la firashi, a i cilë e lutë Allahun sinqerisht, sinqerisht, a? Nga thëllësira zemrës, që me ratë dëshmor, shahid, Allahu ka për t'ja dhënë pozitën, shpërblimin e shahidit, edhe nëse ndronë jetë në krevet, në shtratë. Se qëllimin e ka të pasër, e pëjmojnë njësë arsye që me të vërtet nuk i lojnë me marë hapë. Kjo hadith është për një sahabi, i cili ka qenë Khalid ibn Velidi, që ki ka qenë sahabe 100 e diçka nuk ta ka marë pjesë, nuk ka ra shahid. Allah nuk e ka caktu për ata. Para se me ndrujet në shtratën e vetë, ka thonë në vetën e vetë, ka marë pjesë ma shumë se 100 lufta. Allah nuk ma caktoj me ndrujet në mejdanin e luftës, po ndroj jetë në shtratë, si kur se cof, ka thonë devja, mos i zonë gjumi kur syte frikacakve, duke ja po me di se mejdani i luftës nuk me shpirta, e gjeli me shpirta. E të shallon, nuk është problem, Khalid ibn Velidit se ka ndrujet shtratë, se ka ndrujet mejdana, a i ka po qëtë mon njëti për atje, po ja që Allah, këtu e ka morë, shpërblimin, edhe ne themi për pleqë të unë, që kanë qefë nga loqë ka zemë së magjeru, mirë po kanë pengesa, smundje, pleqënia, mosha e shtyur, atyra Allah ja përmën si pas njëti. Andaj shërë, Ramazonit ban karakter, e këtë plakun, ku shë ka bëmë këtë karakter? Agjerimi i ti 50 vite, 60 vite, të një pas njëshëm. Aja dhe gjurë ma, ban me karakter, nuk i e lënë vetës, edhe nëse doktorë dhe hoqa e ka leju me prish agjerimin, këtë jo do të agjeroj. Ku ta këshesh edhe ka agjeru. E ka lodhë vetën e ka rasë kapit, vazhdojnë. Ajë përjeton, shpirti ti përjeton kënaci, ajë nuk do mjuk të qastët, nuk i ndronaj me lecime, qoft nga lejimet e mjekut apo nga hoqës. E da kena nevoj për kësi vlera. E valla kena nevoj. Kena nevoj me qelikos kam karakterin tonë, burnien. Ata jo vetëm që me ndonin shok të pengamerit, jo vetëm që me ndonin të prishin Ramazonin. Ata shok të pengamerit sahabat, s'kan menu me prishin Ramazonin, s'kur që nga menu në 100 justifikime. Ata kanë luftuar në Ramazan, që janë ngrit, alë ma shumë, të luftosht nuk është let, aq më tepër kur ja gjerushëm. Ata luftorin me forcen e shpirtin, lidhe e tyre me Zotin, i shumë lidhe fort, edhe Zotin dhe moja ta gjithmonë. Sa e ta ke shpirtin e fort, të ishi sigur që Allahu ka për të ndimu, nuk të shgënjen asë njerë. Nëse e forcojmë lidhën me Allahun, Allahu ka për të ndimuar. E Allahu në Kur'an, në Kur'an e Fisni ka thonë, i jënsërkum Allahu, fela ghali belekum. E nëse ju forcon, falë, nëse Allahu ju banë triumfus, nuk ka kush i mund juve. Nëse Allahu ju ndimon juve, nuk ju poshtron kur kush. Ama si bot kjo, kjo kur ti majsh lidhët raportët, a, nuk i shkëput laportën me Allahun. Si shkëput rubin lidhën me Allahun? Kur falë namaz me Allahun, ki në kontakt, online me Allahun gjëleshamu. E si mund të lidhët nëse 5 dit farësh, je online gjithë për me Allahun komunikim. Momente që ki zorë halë, e qonë djetën me Allahun, mi njerë e ka plidhja. Nëse nuk je kontakt, njerë në vjetë e thirë t'i ka, kur se ke thirë, vështirë më t'a ka për telefonin. A, kurve ti, njerë në vjetë i kujtohet, edhe kërë i kujtohet, fiq kur asë zorë, në Ramazan mja, mi ndimu, por një mujtë 365 dit. Edhe pësa Allah nuk është kështu, jo, Allah është bujar, Allah është fisnik, jo njerë në vjetë, njerë një mërë nëse të kujtohet, e qanë halën në Allah, nuk të korit Allah. Po, me një thënje të Davud a.s. si e përshkun Allah i bujarin e vetë. Allah o thotë, a pra ta njerës që e kam këti shpinë Allah, o ti që e këti shpinë Allah, thotë Allah, nësi kësë mundje, unë jam një kjotë. Aje që banë gjuna, që gjithë mund i banë gjuna Allah, ishë ponë luftë, thotë Allah, nëse ki smundje, unë jam mikë jo. Nëse ki të një halë, unë të largoj halën, në të brengën. Nëse ki nevoj, unë të ndimoj tyje. I ka thonë Allah, ja Davud, kjo është dëshira ime dhe knacia ime, edhe dëshuri ime ndë ati që më ka këti shpinën. O Davud, si me ndonë ti, ata që a këti ka une, si është përmallimi për ata njerës? Qëfar fjale? Ata që e këtë në shpinë në Allahot, Allah i prej lërgë e thirë. I ndimonë, dhe pse kënë halë.
edhe i donë Allah ata njerëz. Çatë që bënojnë më kujt Allah, Allah i ka open derën për ata. Po ata që rinë gjithë në kontakt me Allah. A disa për me Allah, për ata njerëz. Kishë për zotë i kina. E marë me neglizhu. Tur po shë, tur pës me lipë atina, tur pës me afru më ata, tur pës me komuniku me Allahun Gjereshan. Shumë musliman, për dhe shumë njerëz të tjerë, kanë interes të ditë se shka e prishë dhe shka nuk e prishë Ramazani. Ma dhe njëri ju bëtë pishman, një të shiner, kur ha me harejs, duhet kujtuar se ka prishë agjerimin. Në Ramazan, pyëtët më shumë për fenë se 11 muaj tjera, të gjithë janë të kujdeshëm se mos e prishin Ramazanin. Por, a në ka shkuar në përmen të pysim për gjithë ato gjunahe që i bënë ju me harejs, po i bëjmë me qëllim. A kemi nduar të pendohesh në momentin ku qëllimisht i ke prishur mardhonjit me Zotin, ki i parasys këtë gjithë Ramazan dhe pas Ramazanit, pasi të bësh një gjuna me qëllim, sepse Allah i falë të gjithë gjunahar, pa dashja për nga harejsa, kujto se i ke prishur mardhonjit me stej dhe Allah. Pra dhe në zito të pendohesh të këllahu dhe mos e këthe ati me gjunahe. Kjo është Ramazani, a ishtë një edukator i jezëkon shumë. Prandaj të mundohemi të arrujmë gjendjen tonë shpirtërore edhe pas muajit Ramazanit. Andaj Muhamedi a.s. thoshte, Allahu nuk ka nevojë për agjerimin e asnjë personi i cili nuk i le fjalë të këqija dhe punë të këqija. Agjeron shom. Agjeron mallkon. Agjeron fjalë banale. Agjeron gjësat më të këqija. S'ka lënë gjurmë në Ramazanit e ki. Ramazanit nuk ndalë tyje. Allahu nuk pas ka nevoj, qëre? Për qasi Ramazani, për qasi në gjinimi, për qasi agjerimi, nëse ti nuk e le fjallë në keqë dhe punë të këqia. Se dhe më thonë, a dhe më që përzash, nuk ka nevoj Allah, Allah ka nevoj për një agjerim më ndryshe, ndryshoshte, a? E Allah nuk e ndryshon gjenje një popullë, për dhe sa ta nuk e ndryshon brendësin e tyre, vetën e tyre, rrethonat e tyre. Inna Allah e la ju gajru ma bi komin, hëtta ju gajru ma bi enfusin. Kanunja Zotit, liqë i Zotit, nuk toleran, nuk ka hatër, zdo se në toleran, në liqët e vetën nuk toleran. Allah nuk e ndryshon gjenje një popullë, një qoqërije, një familje, një komunitetit, për dhe sa ta nuk më hapa me ndryshu vetën. Po, andaj, men lemje dhe kohle zur, u le ameli bihi, fejlej se lile e haqeten, e një dhe lëtame vë sharabe. Kush nuk e praktis rejna, edhe vepa që kanë gjëshmërin rejna, Allah nuk ka nevoj për ata që ke lëmë u unën edhe rutinë tani, nuk ka nevoj. A, Allah ka nevoj për që tërsen, më ndryshu, a, me ndryshu. A gjërimi është një kurs discipline dhe korekcije. A ke parë se si qdo a gjëruës e matë orën dhe e shek kalendarin, për të parë se kur ka një kuaj i këtarë. Ha? Se do të edhe për qëtë element këna nevojnë? Fare, nuk jemi precis, principial fare, e thena premtimin, e thena marveshën, takimin, terminën, fare, e Ramazan ishtë një sens, një mundësi e ardhë, për më të disciplinu këtë element. Po, e ki po se si a gjëruësi e këshirë kalendarin, edhe sa ka mbetë kuaj i këtarin. A mund të imaginosh dikët që ka gjeru 12 orë, apo 18 orë, 5 minuta për asë mori këtarën e prish. Jo, zbantër, edhe 5 minuta. Si i përmbarë, se korek, se i përpik. Ku shë mësoj këta? Mësusi, edukatori, që s'folë, Ramazani. Si ka thonë kusht, e ndjenë vetën e vetë. Zbantë, se këtu përshumë kalendari, 7.54. Zonë, sa precis, ha, mërë se 18 orë ke basa. Jo. 18 orë. Edhe 5, ta man, që sa precis ban? Kjo pun nuk mund të ndodhë asë njerë. A? E ke përët një agjerus. Një agjerus i cilë qëllëmisht ha gjysë mure para pas si fyrin. Kjo nuk mund të ndodhë. Fare, se është i përpik. Kështu veprojnë të gjithë musliman në 4 rande botës. Me miliona njerës janë korekt më rarët e tyre gjatë agjerimit. Ata e shumë të disciplinuar në kohë. Kjo është një mësim që e marim në Ramazan, jo vetëm Ramazani, por gjithë feja jo në mëson që të jemi korekt e të disciplinuar në punët dhe adhurime tona. Ti nuk e falë namazin për koha e caktuar. E zonë nuk therë, nuk thirë për koha. Me ketë me orë, në hatë shkohet vetëm në kohën e caktuar. Zekati nuk jepët për koha e caktuar. Feja jo në është
në të rejtë vëmendjen, të jemi më korekt. Ti mbojmë i premtime tona, të mos të bëjmë të rëmushëm e neglizhen. Pra ne Ramazani shkua me përshtatëshëm për të nxjerë mësime. Ashtu si që jemi të kujdeshëm në iftarin syfer, ashtu do të jemi të kujdeshëm në çdo fund të jetës. I këdo premtim kushijës, shokur, mikun, nxancit, pontorit, dostit, jaronit, baje. Kjo një mujt duhet më të bëhë dhe një mujt mujt qera me vazhdu shmëri. Është bela dhe fatkësi ma e madhe, e të e themi me dhimbje më të madhe, kur sot një shikon muslimant që janë në rëmuj. A në rëmuj më katastrofale, nuk respektot i pari, nuk mbarë premtimi, nuk ka korekci ndaj kohës. Të gjithë të ndodhin me i thartë të një feje, e cila nga fillimi e mbarimi, fëtonë për mirëkuptim, për regull, për korekci dhe dashuri. A i cili prish të regla, që e musliman. A që e feja, që e ideologjia, e therë me precizitet. Ky i pari, qka? Rebel, e lusë Allahun që të nëndimu i temi më korekt, sidomos të atrinë. Se realisht sot pak për tyre e kanë edukatën e jetës të tyre me korekci dhe disiplinë. Tri, plesht, akoma e mbojnë atë trendin e tyre të ka moqëm, precis. Thotë gjosë ahori ka morë musafirë, gjosë vjenaj. Po, thotë ka morë mas dyjove, aj mas dyjove nuk lumë. Si thotë një fjallë e poplit, guri lunë, buri s'lumë, burë, burë është bi gurinë. A gjirim është një përjetimi të tyryshëm, a, i varfërisë. Pra, përjetoje varfërinë, edhe nëse e pasunik maj ma, përjetoje barazinë, edhe nëse duke është vetja mbi të gjithë, sepse gjatë a gjirimit nuk një di pasur nga i varfëri. Përjetoje një muaj se qëfar heqin dhe shka vuajnë të tjere që nuk hanë. A gjirimit të mëson të shikosh vetën një loj me të tjere. A, që sta mundëso kërkush, a gjirimit të banë. A, valla kana ranë pa buk me li, pa huj kana ranë, kuku. Kana ranë nukon i barabartë, s'ka, gjerimi është i plakë, i ri, drejtor, puntor, mësus, nëzans, oqë, gjemal, krejt është, transparent, korekt. S'ka me bëhire dhe drëdhina. Njeri mund të mbaj shumë fjalime të bukura, për ndimën dhe të varfe, dhe i fukarove. Mund të flasë shumë për të drejtet njërzore, për nëse i nuk vepronë, nuk i provonë. Vetë, gjdo të thotë të jesh i varfër dhe gjdo të të kosh të drejten, nuk ka vlejë. Folti ama, se ki provuti, qëtër është me artikulu fjallë të mira. Provoje, shka është përkara lëpje, a? Me jetu 34 vjetë pa rogë, provoje të. Pa kul me jetu 10 vite. Provoje të me një dhomë 7 veta, 8 veta, a? Me një banjë 20 veta, provoje pa. Me thunë me drejtat, provoje ty, më të posë zullumë dy kushtu i, mësë më të avonë rogën, a? Më të shkelë ty e, mësë më të dhonë drejtat, pe shioje pa. Unë e kam përbend edhe një njërë të mirë se ne të pëqu dhe njërë nëzantë së fëmite tonë, një asgjede dhe hoqët e mirë. Hoqëa më konë visionarë, jepë mësim fëmijës, o dhezët të dashët, shumë është, në të kalurën, fëmijët, sukur se ta që qëmi fëshmjurës, ja ka nënë një hoqës, hoqëa ka qëtë enciklopedinë e vete. Khalifja se kose ka dërzu fëmijën, hoqës, merë ma dhe edukojma, shkencat fetare, shkencat politike, shkenca sociale, qështërore, këtë një amësun. Ama hoqëa, lërpaumës, vizionar, kërë ka mërë vese të gjali sultanit, ka mërë vese të gjali sultanit, khalifës, e ka rej një 4-5 në nga 3 viteve. Në atë shkohë dhe 3 veqare, 3-4 ka rej, pa faj, që thuj nga bigajri hakë. Për dhe gjali, mësë me gudzu, mi thëmë babës, që kërështë të ju e dini, për para, që në gudzu, pëse? Se nëse i këthëm baba s'ka rritë susi, baba dhe një qytek, pëse kam dërzu të edukatori, a i s'ka rritë pa faj, ka dishka, ka dhe dhe një mësim, po ti thore se t'i kuptu, o ti pëshu sa mojtë, po së të mërvesh e qitri. Edhe në atë ku, se ku dzuni ka dzu babas, edhe që ka qenë sultan, 3 vjetë dhe, mas disa viteve, ndronë njëtë baba e këti nxancit, a i sultani, këtë djali e trashikon postën e babas. E kërë trashikon, Shafa mërmenja, ku ishë këndërmen tina? Që e imaginoni se pluve me ka qenë pozicionin ati djolit? Mu pas bojë në kush pluve shef, kryetar, apo dhe ne funksion në lartë. Që e ku ishë të shkumenja? Te hoqa. Që më ka rej pa faj. E dhe minja. E ka thikë, ma ndëgjoni mirë me vëmendje. Ndëgjoni me veshtë e zemrës, para se me veshtë e kokës. E ka thikë, ka thonë ative arsenalit, se ma të hoqën këtu. E kanë sirë. Thot të uqës, a mjë kushja? Po t'jo nuk jo.
Po të dikush apo në kush, po të unë jam djali sultanit, unë tash e kam trashëgu posën e babës. Edhe para disa vite kanë qenë tek ti 3 vjet ka qenë mama në dorën tonë, më me eduku. Edhe çka ka ndodhur, po një katë tërë apo tre, më kërë pa faj bigari ha. Kamre? Po. Vërtet? Po. Është e vërtetë apo ndoshta ke harruar në sen? Jo, e vërtetë. E moj mend dhe ka ato ditë. A, kamre ja? E thot, vërtet kamre. Edhe të një kushi tyje. Unë fëqë më arroha është tira kështë për një, një kushi. Unë e të kamre dhe pa faj. A një pështë kamre pa faj? Kamre pa faj. Së unë e kamre. Kine të rëshikur postën, funksionin e babestan. Thashtë të trej ty njën, pa faj. Ta shiojsh, sa e dhimshëm e mjerushëm me rej pa faj. Kur ti pështë në postë, nuk i rej njerëzit. Se dit, u, që këra keq me rej pa faj njerëzit. Ky djali dhe ulli kokë thonë, Allah i të më shërof të hoxë edukatorë. Kemë këdo mësime, mesaj, lërpamës, prej zoglimi kam shumë, për 30 vjetë për para, e në këda nevoj kështu, me pas qenë funksionur tonë, që këshem pritu kësi mësime edukatorë, më ndryshin shenë kanë. A mas i kam pritu ata, nuk e di shka është për karalëki, nuk e di shka është e drejta, për ata atave, nuk janë korekt dhe e keqë përdore. A këna nevoj, edhe për kësimin, edhe Ramazoni, me të vërtet, ne e përqonë këto mësime. Nuk është sekret të i thuash ati që nuk agjeron, sa agjerimi është vështirë, sa agjerimi është i tilë. Duhesh të apërjetojsh të, e kur të apërjetojsh, shumë le të ki, le të është agjerimi. E pse? Pse? Njerëzit ju lecohet agjerimi për dy komponente dhe me këta e përfundoj, një, njëti i fort, njëti i fort i divon shumë njëri. Mi realizu qdo sendë. Ti ki për njerë për me agjeru për i të Allah. Për dy që qdo njeri, do të ndje keqë, të mos të kishtë këtë njerë, kur kishtë të ingromë, pse? Njëti fort, ban ti qëllik, por në agjerim njeri ju nuk ndje keqë, sepse, kur e ka bërë njerë, ti ki lidhë vetën me Allah. Dhe kush i lidhë vetën me Allahun? Allahun, të vështirën e jabën të le, të pamundrëtën, jabën të mundur, njeri ju që ka njëtë e fort për Zotin, edhe marë të levis nga vendi. Me pas njëtë në mirë, ka hëmi Mikhejni, marët njëri i levis, njëti dhe ambicet e larta, bëjnë qudida dhe mrekullim. Dë, durim dhe sabrin. Kura gjeron, t'i duron. Gjatë ditës mundosht, t'i apesh durim vetës, dhe durim i bën njëri ju t'i kalej vështërsi. Të gjithë e kemi provuar, së do mos ditët e parë të Ramazanit. Sa po ahyn kora iftarit, haroan uria, haro tetja, dhimbje dhe luhe, në këne pretu, vjen ka qenë dita e po. Kur anë dhe iftar, kur gjabe s'ka në kone. Po qaja po sabër, sabër e mujti, kur gjësa. U bë bura që i bëni sabër, u koreta që nuk bëni sabër, hangre pive, aj që ka hangër, me ty që s'ka hangër, mëso bëma i madhaj, mëso është ngrip një shka, është në të shbun, e kare karakter, ati me adhon dhe një kocë, vogët, a i minjër dështon. A ty më ndryshe, ty te kalon, mëso ty për shumë qona, tjera svita tjetës, në të vërtet ti akoma nuk e pirruj, akoma nuk e ngron, por në këtë moment ti gëzo është se ke duruar një ditë, një ditë për hirtë Allahu Gjereshanu, edhe Allahu ka për të shpoblenë dhe ka për të paguj, se me pare nuk pagut kjo. Më të edhe 100 e 200 e ma gjeru nuk a gjeru. Ti e ban vetë në fisë e binila, për e zotë Allah, për hatër të Allah, e kjo këzane dhe ban të lumëtur. Êshtë të vështirë të ishtë besimtar, se po të ishte e lejtë, do të shikoj gjamiat plot me njerës, do të shikoj të gjithë njerës e tuk a gjeruar. Êshtë të vështirë të ishtë njeri i mirë, atër kër e keqja, është përhapër nga këdo anët e botës. Êshtë të vështirë të ishtë i drejtë, kur pa drejtësia, po merë hapa dhe trendet e noja. Êshtë të vështirë të ruash moralin tënë, kur i moraliteti është përhapë dita ditës me të madhe. Por në të gjithë të, në ndimoj njëti. Njëti për Allahun dhe durimi për hatër të Zotit. Kush i ka kakë dy elemente dhe dy komponente, me lejnë Allahot, i kalon të gjithë vështërsit. Dijeni se durimi ka shpërblimin gjenetin. Dhe kush futët në gjenet, ka rritur fitore më të mëdhaja. Andaj lusë Allahun Gjereshanu, të nabojnë zonës të mirë të Ramazanit, të këti mësusi më dhështor, dhe të dalë muslimant mirë në fund të këti muaj, të kuptojnë më ndryshë e fejnë Allahot. Në mënyrë që Allahot të ndryshojnë gjithjen tonë për ka e mira, edhe të përpiqmi gjithë mund të imi pozitiv. Lusë Allahot të forcoj njëta tona, t'i skalisë durimin tonë, që me lejnë Allahot t'i përbalojnë qdo vështësi dhe të lashe që nga delë për para. Me që dhejnë që të dalim para ti krenar dhe faqebar. Allahot ne i pastrof zemë tonë. Allahot ne pranof të gjërimin tonë. Ne i pranof sadakajnë dhe lecimin Koranit.
Allahu na fal gjunat e vogla dhe të mëdha, të dishme dhe të padishme, na fal prindër tan, ata që kanë gjallë, ata që kanë vdekur, lutë Allahun xhaleshanu, që lutja jonë e fundit të jetë, falëndrimi të kanë Allahut. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Allah nderoj se ndoshta zgatën po. Allahu ua shpëlbev për çdo mund dhe hapa që ka marrni me prezantonin me tisë të halit. Alhamdulillahi rabbil alamin.